Përgatitit për të pritur festivalin ndërkombëtar të karnavaleve janë drejt përfundimit, një traditë kjo e përvitshme për qytetin e Korçës, e cila tërheq vëmendjen e turistëve vendase të huaj të cilët shtohen vit pas viti. Ky edicion do të kulmojë mbrëmjen e së shtunës në orën 18, ku do të garojnë në paradën e karnavaleve trupa të shumta dhe risi e këtij viti, sipas drejtores së Qendrës së Artit dhe Kulturës Zamira Kita, do të jetë prania e dy trupave të reja që konkurrojnë për herë të parë. Parada konkuruese apo sfiluese, të themi, do të fillojë në Bulevardin Republika nga lëndina e lotëve. Më pas do të performojë në grupet për pak sekonda në sheshi katedrales, do të vazhdoj parada në pedonalen e qytetit dhe do të përfundojnë këtu tek pazari. Do të kemi diçka të veçantë në këtë festival karnavalesh. Do të kemi dy grupe që lidhen shumë me Korçën dhe që vinë për herë të parë. Do të jetë grupi mollëve të Korçës. Ne jemi një zonë që prodhojmë shumë moll. Gjithë Shqipëria e njeh Korçën për mollët, kështu që ne do të kemi mollët e bukura që janë realizuar nga Lirika Pojani. Do të kemi gjithashtu dhe grupin e veshjeve të kohës kur është shpallur krajina autonome Korçës. Pra, veshjet përpara 100 vjetësh, si janë veshur koçarët dikur. Festivali ndërkombëtar i karnavaleve organizohet dhe mbështetet nga Bashkia e Korçës dhe Qendra e Artit dhe Kulturës.